sot do të jemi në një bisedë shumë të këndshme me një mikesh timen shumë të mirë edhe të Kelvit po ashtu. Po po, dëgjoni bashkë. Unë kam çikur shumë të ty. Po po, shokë më kushtim i rritur bashkë me Alesia. Alesia Gjimale, mirë se erdhe sot. Mirëmëngjes, mirë se vini. Është rëndësishme të takojmë, po më duhet të kujtoja ku kam takuar, çfarë intervistë kam bërë më saktësisht me Alesian përpara pak kohësh, ka qenë Bloodlands, po filmi që bëri bush shumë madhe, pa për faktin që ishte zhanri horror, edhe kasti ka qenë shumë i lezetshëm. Unë thonë se kam parë filmin, po ata që e pan tash ishte i lezetshëm. Po turpë të bisedë, pse ne zgjohemi bashkë? Ne bashkë, ne ti nuk shef filmin. Po prandaj po të kam live. Të kam live dhe thashë, e tani është puna, unë. Rini aq shumë, domethënë sa u ka ardhur më të undës edhe nuk shkëmbeni kështu këto pjesën e projekteve. Mirë, kurse un kam tjetër raport me Alesian, jemi mikesha, unë jam një ardash dhe sa herë që Alesia ka ndonjë shfaq që unë pa tjetër do jem aty për ta duar trokitur. Kjo është e vërtet. Alesia, në fakt, kur për i thosh Alesia, thash do vishë në program dhe është emisioni më gjithësit e kështu, po tha e kam dikur, tha po shumë herët tha për ta ardhur unë, për aman, tha ma shty sa më voni. Sa orari sa më i voni, thash sepse... Do me thënë nuk është se zgjuhem gjithmonë në votë, nëse mësohem disa herë për të zgjuar shpejt, fillon dhe trupi ambientohet, po në përgjithësi duhet flet. Të pëlqen gjumi. Po, kjo është. Zakonisht thonë që... Kujt i pëlqen? E, sigurisht, kujt i pëlqen, po edhe njerëzve... Ne edhe se kemi problem. Kreativ, zakonisht të temë. Po, jo, s'para kemi problem u Dariola, sepse flëm, sot ka të fleti u 12 orë për shumbu. Po, po. Gjithë dhe e shikon. Mirë, Alesia, flasim pak për... Flasim pak për punën që ti bën, profesionin që ti ke, që është shumë i bukur, edhe është kreativ dhe pasionante të gjitha me radhë. Gjithë duan vdesin ti jenë aktor, ka njerëz që kanë ndër ti e një etill. Ke bërë punë shumë të mira, ke qenë pjesë e filmave prestigjioz, po edhe në teatr, edhe ke luajtur role shumë të lezetshme. Kështu që pyetja ime është zakonisht nëse ti do të drejtë zgjidhje, ku ndjehesh ti më komode? Në teatr apo teatr? Bashkohem me atë që the që është profesion shumë i bukur, për mua është profesioni më i bukur në botë, megjithatë është dhe shumë i vështirë këtu në Shqipëri. Unë nuk kam luksin të them që preferoj teatrin apo preferoj filmi, sepse këtu në Shqipëri është shumë e vështirë të bësh filma. Kështu që është luks shumë i madh që ty të vjen nëse të ofrohet një rol në film, kam përshtypjen le ta themi nuk mund të bësh naze. Kështu që eksperjenca ime. Po pse duhet të prodhoj një çik më shumë filma këto vitet e fundit? Këto vitet e fundit. Të pëlqen këto filma që janë krijuar këto vitet e fundit. Eksperjenca ime më shumë është në teatr. Unë jam në teatrin kombëtar eksperimental, ndërsa në filma le të themi 3 ose 4 kam qenë pjesë. Është shumë e bukur. Të dyja janë shumë të bukura, nuk mund t'i ndash. Absolutisht, dashurinë më vete janë secila, po gjithsesi s'është e shpreh fashë. Si fëmijët, këtë ndash? Ato janë rolet. Ato janë rolet. Ato janë rolet. Kush është roli më i bukur? I kam si fëmijët nuk i ndaj, megjithatë ka diçka të vërtetë edhe në këtë mes, sepse janë të gjitha punë që ti i bën me dashuri dhe investon kohë, kështu që se si të duket. Nuk të kanë pyetur ndonjëherë si zgjodhe rrugën e aktrimit? Unë kisha vendosur që në klasë të 8. Okej. Që do bëhesha aktore dhe asaj ndonjë deri në fund. Madje mbaj më shumë mirë kur kam qenë në gjimnaz. Më thot babi kur do konkurroja në shkollë lart, ta shiko thatë në një variant tjetër. Tha, do të thon hidhe edhe dek të tjera sepse ne kem pas me alternativa. I thash babi hodha 2-3, ndërkohë vetëm këtë kisha hedhur dhe nëse nuk fitoja akademi, nuk e di çfarë do bëja. Për lidhjen me aktorin Besmir Bitraku, të cilin unë përshëndes, në momentin që flasim unë e kam thjesht koleg. Okej. Kështu që do doja ta saktësoja këtë. Po patjetër, do ta saktësonim edhe neve me korrekcin maksimale, kështu që të rihiqemi nga ajo që kemi thënë, se ja ku të kemi live këtu dhe shqyrë që të kemi këtu në studio për të sqaruar të gjitha. Fakt është interesant, fakt Alesia, që gjatë gjithë kohës që në fillimin e karrierës tënde ti merresh shumë tepër me punën e tua, edhe promovon punën sesa jetën tënde private. Ndoshta kjo ka qenë arsyeja pse ndoshta edhe gazetarët nuk kanë qenë plotësisht informuar për faktin se çfarë ndodh jetën tënde private. Kështu që është një zgjedhje jote kjo, ti nuk do që ta shfaqësh apo? Nuk ka intervistë që unë nuk pyetem për këtë gjë. Tu nuk u pyet apo s'ka problem. Në insert ose e keni ju fajin. Nuk mendoj se, ose unë kam zgjedhur, që mos të bëj lajm për sa i përket jetës private, sepse unë mendoj që nuk ka asnjë lajm në këtë. Do të thonë, e thua diçka nga jeta jote private, mbaron, le të themi, interesi mund të mbaroj brenda ditës, dhe në fund, çfarë dhe, çfarë transmetove, askujt nuk besoj se i intereson jeta private. Kam përshtypjen. Nëse ti flet me punët e tua, atëherë është më mirë.
Patjetër, patjetër. Edhe fokusi duhet të jetë absolutisht te kariera. Edhe pse portaleve hera herë si pëlqen të merren sëmos kur janë personazhe publike dhe që vinë në fokus të njerëzve edhe për simpatinë që ata kanë. Ose i pëlqen edhe personazheve publik, edhe gazetarëve. Edhe kjo është shumë e vërtetë. Në njëherë krijon skupe nga vetë personazhet që komunikojnë me gazetarët edhe. Po është një lloj popullariteti që disa njerëz e kërkojnë me këmbgulje, ëh, këtë pjesën e famës edhe. Jo gjithmonë vrapojnë mbas suksesit, ka raste që vrapojnë vetëm mbas famës. Po, megjithatë edhe nuk mund t'i paragjykosh sepse varet dhe si janë ndërtuar si njerëz edhe. Sa aspirata është kanë për jetën. Po le të bëjmë se duan ata klasin vetën tonë. Ne kemi halli tonë. Mirë, Alesia, më tregu pak më tepër rreth preferencave të tua personale që ke për filmat shqiptar. Ka një film shqiptar që ti vlerëson shumë? Ka një film shqiptar që e vlerësoj shumë, i cili është Parullat e Gjergj Uvanit. Film absolutisht shumë i mirë dhe i pari film që çon zyrtarisht Shqipërinë për të konkuruar në Cannes. Maj mend kam qenë vogël atëherë, më duket nuk kam qenë në akademi, nuk kam qenë. Po, kur kam marrë në akademi, flitej akoma për këtë film, për suksesin që kish patur dhe absolutisht Gjergj Uvani është duat të mështë, sepse ai flet për mes... Jeton për mes artit. Absolutisht, ai ka lënë vepra shumë mira, një ndër regjisorët më të mirë që historia e artit shqiptar ka patur. Në gjithë të klasin për aktor, ka një aktor ose aktore që ti lërson shumë shqiptar? Sa të duash? Ka, janë disa. Së këtë emra? Olta Daku, për mua është aktore e shkëlqyer. Luiza Xhuvani, ju ka mua. Aktorë më mirë shqiptare. Ka një që thua që okay, nuk ka, si ai ose si ajo nuk kanë në Shqipëri. Kë kemi ne që krenohemi? Me kë krenohet Shqipëria? Shqipëria krenohet me disa kanë përshtypje. Nuk besoj se është një edhe nuk mund të them vetëm një. Ose unë mendoj që nuk mund të them vetëm një. Nëse për Malesia, sepse nëse më pyesin mua... Mirë se ju gjeta. Mirë se na erdhe, të bëftë mirë. Nëse në më pyesin mua dhe unë shumë herë kam bërë këtë bisedë edhe me njerëz që jam hasur, kur thuhet kush aktori më i mirë shqiptar, mua si të vije shumicës të shqiptarëve, vjen thonë Robert Drenika, Marita Ljarja, Ndriçim Xhepa, Tinka Kurti, Margarita Xhepa, etj. Po të tërta janë shumë të vjetër. Më thëllëm, ka që rëndë jemi ne për aktor të një të rinë? Po jo, keni këtë Lilajnë për shumë që është i rinë në moshë dhe që po bënë sukses jashtë. Jo, vetëm këtu. Okej, po tjetër? Ta ndërpreva. Jo, s'ma ndërpreve, se realisht, jo se kam e gjime Niku, po ti asë që ati një ka bërë një herë. Më të japë një shpëtim. Asë kam i të gjatë një që ka bërë Niku. Dhe në shumë i lezeqëm, shumë i bukur, gjithë klasin për Niku, se që bërë Niku, se di. Ju katë, ju katë. Imat, janë transmituar të ti. Si? E ti janë transmituar, pëse nuk e di? Po ja këtë Bloodlines për shumë unë e pash, ose pash filmin, po pash trailerin, bëri buj shumë të madhe mediatike. Për një këmë të shofë gjithon e lajmë, tipit ja ku ishte vajzë në kratë të ti, ja bugjeti maramëndës që përdorë për filmin e Niku, se që film ka bërë Niku nuk e di asë njeri, Niku, krenaria shqiptarve në Turqi, a se kam i den qartë ku ka lujtë, dhe më thëmë ka dalë nësa fraza. Oke, po nëse plasim për filma komerciali ndo shta ja, po marim të fundit të Ermal Mamaqit. Nëjë, sa i është aktor gëtë gjaj talentuar edhe... Unë kam parë në teatrë, Nikun dhe është fantastik, e më përqenë shumë. E meriton famën që ka. Sigurisht, se bësh atë që ka, sigurisht e meriton, se si jam unë kompetent. Po them që ndonjëherë ne pompojmë ca gjëra dhe pastaj kur vjen puna themi që kush janë ku janë këta të rinj që dalin. Kështu që Alisa Xhemalaj është një emër i rëndësishëm. Ka goca shumë të këndshme që janë të reja dhe luajnë në filma apo nëpër teatro në Shqipëri. Janë jashtëzakonisht talentuar dhe askush si pompon dhe nuk e don dekën këngë të Robert Drenika, që është i papar, patjetër. Nuk jap një shpjegim lidhur me këtë gjithmonë sipas arsyetimit tim. Kam përshtypjen aktorët ata janë dhe të brezit të tanishëm, po le të themi të brezit kanë luar, kanë bërë një epokë në Shqipëri, sepse i nisën nga zero, ishin të parët, sigurisht ka qenë vetëm një kanal që transmetoi teatri, që transmetoi filmi, kështu që nuk kishte vend në Shqipëri që ata nuk i njihte. Teatri bënte turne, ata shkonin në çdo qytet, në çdo fshat, ishin shumë afër me publikun dhe për këtë arsye njiheshin në të gjithë Shqipërinë, ndërsa sot është pak më vështirë. Teatri le të themi është më i përqendruar dhe aktorët që mbarojnë akademinë kryesisht luajnë në teatr, sepse siç thash, industria e filmit nuk është aq prodhuese sa ç'është shfaqje teatri, që bëhen le të themi çdo muaj shfaqje të reja. Kështu që publiku anë mban Shqipërisë e ka pak të vështirë që këta aktorë të reti njohin. Ky është mendimi im. Kjo është e vërtetë, sepse dikur ka patur më shumë ndoshta prestigj kinematografia dhe më shumë vëmendje edhe nga ana e shtetit, edhe nga ana e filmit. Ka patur filma që ishin 14 filma në vit, të prodhohen 14 filma në vit dhe të transmetohen, jo mbase të gjithë, po le të themi 9 ose 8 transmetoheshin patjetër. Ishte i vetmi argëtim që njerëzit kishin, kështu që detyrimisht për ta ishin idhuj. Patjetër, çfarë ndryshohet ja Alesia, çfarë do të jemi mundësia të ndryshojë diçka në realitetin e kinematografisë shqiptare? Çfarë do bëj, çfarë do të bëje? Në kinematografi unë do doja të hapja një shkollë skenari, sepse filmat tanë që dojnë shumë të kë skenari.
Kështu që do doja të investoja më tepër në anën e skenarit dhe do doja që të kishte më shumë buxhet, që e dëgjojmë gjithandej, po është shumë e vërtet, më besoni, nuk mund të bëhet. Ka nevojë. Nuk mund të bëhet arti pa buxhet. Shkojmë paralelisht të dyja, sepse kohët kanë ndryshuar, filmat kanë ndryshuar, teatri kanë ndryshuar, ka nevojë për buxhet. Ne nuk jemi më disa vite përpara. Kështu që gjithçka do investim. Sezoni artistik ka filluar apo jo? Alesia, ju keni filluar nga puna me të gjithë projektet që ju keni. Boing njerë komplimenta, sepse ka qenë kam për shtypjen shfaqe, që është dhënë në teatrin eksperimental dhe ka thyer çdo lloj rekordi. Vetëm për numrin e herëve që është vënë në skenë, nuk e di se sa është konkretisht, është po 96. 96 herë e vënë një shfaqe. Kam për shtypjen është një ndër shumë të rralla atë shfaqe që do vinë te fundit po. Kaq shumë herë apo jo? Se, po ka qenë vërtet një komedi brillante tani përsëri. Starton tani në tetor përsëri. Pikërisht, dhe unë këtë kisha dëgjuar. Është një eksperiencë shumë e bukur. E zbulova këtu tek ju. E zbulua. Në tetor do të kthehet prapë Boing, një eksperiencë që besoj ti e ke shijuar shumë. Po. Ju jeni bërë mes aktorë se unë ju shoh edhe në rrjetet sociale në Instagram kryesisht. Jeni bërë shumë një shfaqje që bëri buj dhe ne kur filluam të punonim nuk mendonim që do të shkonte kaq mirë. Sigurisht u impenjuam sepse çdo punë kërkon impenjim, kur është e re patjetër edhe më shumë. Por nuk e menduam që do kishte këto pritshmëri, na rrëshkiti nga duart, si më thonë. Po për mirë edhe arriti të ngrihe shumë lartë si shfaqe. Ne të shpresojmë që të shkojë përsëri mirë, siç ka shkuar, sepse ne do ta rikthejmë vetëm për kërkesat pa fund të publikut dhe kam përshtypjen, nëse mbaj më të mirë, shfaqjen e fundit e kemi mbyllur me 150 njerëz në pritje. Në pritje? Në pritje, wow. Që thoshin e merrnin telefon edhe na thoni kur do jepet përsëri. Ky është sukses. Dhe më vjen shumë mirë që ka njerëz që duan artin edhe që presin për të parë diçka të bukur, kështu që u shtofshi. Po jo, doja të ndalesha pikërisht tek projektet. Ju e ndani në fillim të sezonit se me çfarë projektesh do të merrni, si impenjoheni mbi to? Teatri kombëtar eksperimental, sepse për atë mund të flas, atje jam, nuk mund të flas për teatrot të tjerë. Vendos që në fillim të vitit se kush do të jenë veprat që do të luajnë. Dhe pastaj aktorët dhe regjisorët vendosin gjatë vitit, do me thënë bordi mblidhet dhe vendos që këto do t'jenë veprat që do luen në sezonin 2019-2020. Pastaj fillon puna. Teatri Kombëtare Eksperimentale hapi sezonin këtë vit me Salomen, një shfaqje që është dhënë në vitin që shkoi, sezonin që shkoi dhe po vazhdon, po ndërkohë kemi tur në për Shqipëri. Neve kemi nisur në fakt shumë bardh ditën këtu, jemi në këtë pjesë të tretë të programit Ditë e Re. Dhe deri në orën 10 do të jemi në transmetim live dhe të drejtë për drejtë përmes ekranit të RTV-ra. Vazhdojmë bisedën me aktoren Alesia Xhemalaj, të cilën e kemi lënë tamam të pyetja. Si kimë, mua pëlqen. Jo, ti je këtu. Bashkë prezantuesja e re Alesia Xhemalaj. Në fakt Alesia, pyetja që unë shtrova pak më parë ishin projektet e reja që na presin. Shkurtimisht çfarë janë ato risi që do të vinë me këtë sezon të ri? Unë jam pjesë e një seriali që është Familja Kuqezi. Dhe jemi momentalisht duke xhiruar sezonin e dytë, kështu që edhe aty është një punë goxha impenjative sepse bëjmë prova çdo ditë dhe xhirohet një herë në javë ose edhe dy herë në javë varet nga skenat. Edhe në teatr shumë shpejt fillojmë një komedi të re. Kush të sjell të ardhurat më të larta, teatri apo kinematografia, pjesa e filmit edhe le të themi televizioni ose pjesa e kinematografisë më shumë se sa teatri. Paguhet më mirë, kjo është vërtet. Unë kënaj se që mërë nga teatri njeri u shkret, njeri u shkret, njeri u shkret, aktori shkret. Me teatr, po nuk zë mëndë. Pak më barë për mëndëm edhe faktin se sa mirë shkon me të gjithë aktorët edhe të Boing edhe në përgjithësi me aktorët. Unë kam vënë re, shpeshe që ju postoni vazhdimisht me njëra tjetërën, me Rodina dhe Mbacën që ne kemi edhe pjesë RTV-ra, ashtu se kurse edhe me... Kush është aktore? Linda Jarani. Linda Jarani, që është po prapë pjesë e kastit, jeni tre vajza, apo jo që luani rolin e stewardesës. Ka lindur një misi e bukur, më duket mes jush. Po, sepse neve kemi nisur, që u njohëm bashkë të treja, kur filloi Boing. Dhe pastaj, jo vetëm me gosat, po një e gjithë trupa jemi shumë të lidhur me njëri tjetërin. Do me thënë, kur kemi shfaqje, e kemi në orën 7 dhe shkojmë atje që në orën 5 për të bërë grimin e takojmë që në 4, sepse do flasim njëherë. Do pije dhe kafja. Do pije dhe kafja. Bëjt grimi. Jo, bëjt grimin, o? Bëjt shfaqja, po, ndodhë që do bëjt. Ndodhë. Edhe, pastaj, basi mbaron, shfaqja, rrim prapë njëri tjetërin. Edhe me Gentian Zenela, që unë e dua shumë fort, edhe me Amosin. Edhe me Amosin, edhe me Adriana Tolkën. Edhe me Adriana Tolkën. Është ajo bjonde është Adriana Tolkën? Jo. Është një bjonde që kam shumë qef një aktore, më pëlqen zakonisht shumë. Është Adelina? Jo, jo, Adriana më duket se ka. Jo, jo. Luan tek kjo, Leonida Vokshi, si kishte seriali që luan Leonida Vokshi?
Osamir. Osamir, po, është një djonde. Që luan tani? Aha, është e Kosovës. Si ka emrin e? Adriana Matoshi. Matoshi, bravo. Shumë mirë. Despra, Adriana Matoshi është një nga aktoret më të mira që kemi në Shqipëri në Kosovë. Shumë mirë. Shqipëri. Ku e një fjallë më kushisht atë së kësha parë në jetë. Okej. Nejse, po shre, unë e kam shumë qef. Nejse. Aktore shumë mirë. Është tja, lesi ja flasin pak për jetën tënde personale. Oh, bo, bo. Atëri, ju faqë që si të largosh të ftuar të me brak nga studio. Po, desë fundit jemi kështu që përpare të përshet dhe Malesia në thjesht më veshje e single. A, e single, po? Ok, po del me dika. Nuk flasë. Pra po del me dika. Më kuptua qartë. Po ti e, po se më dore. E, do të shoni më shumë në dhe kësa, dhe kishim mangun. Ky është emisioni që unë ka folë më shumë për jetën time private. Ju, do me thënë, e kuptoj që ju, nuk e thatë ju, është qështje montajin që ishte bërë. Ne ka stile, për më atë që ti ta thoja, ok? Ok, dakord, që kjo është. Ja dollëm dhe me tonën. Elisa, falenderit shumë qërë dhe sot. Falenderit. Jam i sigurt të shihemi prapë, sepse më më përqenë zakonisht shumë që ti gjithkohës punonë dhe nuk rresh asë njerë, dhe je gjithmonë e busqeshur dhe ke pasion shumë të marrë për punën që bënë, edhe lartë e më lartë. Po, kur përballesh me njerëz të busqeshur, siç jeni ju të dy atyre. Alesa Xhamala, një nga aktoret më premtuese të teatrit këtu në Shqipëri, edhe jam jo vetëm të teatrit, por edhe të kinematografisë, kështu që unë jam e bindur që rrugtimi do të jetë shumë i bukur i jotja. Alesia, dhe të uroj shumë suksese me të gjithë projektet e tua, mua më ke fansën tënde, sa herë të kesh faqe, unë do jem absolutisht aty duke të ndjekur. Edhe unë uroj shumë suksese, ju dy, dukeni shumë mirë bashkë. Faleminderit, ishte kënaqësi që të kishim.